Bravo, Vajsa, bravo, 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 filloj stopit, beton, filloj stopit. Shiko. Na ndiq në studio, na ndiq. Më falë, ha? Jo. Ai ke qumë shtitë. Më falë që nuk të gjojmë do të, po, ashtu, shiko. Jo, mos ungri, mos ungri. Po, mos ungri, se ule mur, mos ungri. Se jo, qomë, po të ishë tje, po. E, po, se shiko, ha? Qumë, qëka, ha? A i ka i qumë, si që desh nga vdic Klaudion. Qënë, qëke, a i ka... Ajo pra, që piju Klaudia që bëri makaronat. Pa, si i kjo, panës. Pana, pra, a i qumë. Panës, pra, edhe, tak, edhe spatën fatë. Spatën fatë, ta ante një panë, një përkëshu. Lutem, Kevi, a mund t'i fokusosh vajza sa të bugre e në bërë sot? Kur me? Shive si janë. Shive si janë. O, zotë. A ju duket si ku nga ka në studio një vajzë zëre që s'ka qënë më përpara? Po jo, se një vajzë, shiko ke kamra jote, se sot duket si e lyra, që ke bërti, Klaudia, sot? Duket si e pa lyra, edhe pra ndaj duket si e re, shiko se shime sa interesante. Po një moment me ndova që ka një njëri i ri në studio. Ajde. Klaudia, po pëse su lene sot me? Qpat? Pse nuk është lyra sot me? Jo, që shi... Më falë, po a i rri meni këtu i zimë se është lyra? Ja, pa prit. Lyri është kërë me të glajqë këtu edhe, Arusha Panda. Florida, po ti pëshë e lyrë pak sot me pitit? Jo, më është e lyrë Florida, është yllë, yllë. Jeni lyrë, pa afrojë që i minonë se na qitë e sytë, afrojë një plan afer. Pëshë e një lyrë sot me qupa? Qipë e Claudio, të rrës morë. Që ta kuptoni. Claudio, që ke, pijes mirëtur me Claudio. Vajzat, duke bëjnë grimin kësu si ju normal. Jo. Vizatohen dy plaka, bene dhe vendosen kësu. Për mirë, oke. Edhe bëhet. Ua, më i klarë, po që nuk është kinë që. Po Florida, Florida ti e lyje rëndë sot. Më se rëndo më dorën ka i shumë, oke? Yje. Yje. Natural më, all natural. All natural. Ha, kush? Natural më, në të dy akua sapone. Atere, në fakt, qarkulloj një video. E shumëtuar. E një profesori, e një njëri u ndëruar, e një qytetari shqiptar, që e shkëllun këtu në Malzi. Policët e shi hojti nofullën më, që është mërë kjo mërë? Ndërko që, sigurisht më thanë që nuk e të shmërë në basë për policëja, pas e së më kërcet fare. Pas e një reagim të fort, fatë. Problemi e unë e ka me ministrin tonë tjashme, që nuk boni një notë proteset a shpërndave në Malzije dhe në mesnë të tjerve këtu, që mbronë qytetarët e saj. Po që më kjo punë? Që unë e kuptojë dikush që mund tjetë... Një eksponent i rëndësishmi shëgjërisë shqiptare, pas një lojgjoje, sepse që e ka Milir Medën, dhe masa ne, po tjetë me Sali Berishën, e në me Verogjën, qytetar shqiptar, mërë zotri. Ministria jo në jashme, dorme, sta dormendo, it's sleeping. Kishte kërkuar informata minimumi, si ndodhi, po pa tjetër. Kishte shkaku, pamjet e sigurisë. Si thënë gjumin gjemanishme, ja rova. Shlafen. Shlafen. Shlafen, ja, shlafen, zërgut shlafen. Shlafen i thone? Shlafen, pa. Shlafen. Flizë. Klaudia, ke shlafen sot? Allo, duaj kur u qua nga shlafen. Se për të... E, ndinjë një pak të video, ndinjë një pak. Kërkon ti marë cëllularin? Po. He is hitting and forcing us. Nuk e ti, ju po, së të kam bërë asigje. A, asigje së kam bërë. I've done nothing. Sincerely. I took it. Scandalozo. Skandaloze. Acarimi nervës. Është nga mira raste që shqiptarët trajtojnë këshu në Portogana, në përpika kufiri, dhe nuk reagon askush. Ore, ne mes njëri tjetër të reagojmë me komente, me share, me ofendime për atë malazesin policë që e shqiptarë, do t'i da i. Po unë vatsarohë sot kjo ministria jone Olta Gjaçka, apo që kanë këtë vend që duhet të reagojnë, për të mbrojtë interesat e shqiptarëve, për të mbrojtë interesat këtë ju qërë tjetër. Që a boni mërja, po pëse më vetëm reformat i të ngrusën e Europë, keni punë jo, e në ato i qatë, i këbutët në bëllë, gjitha. Meni me vla mëroni, boni më minimalen.
Ti kishë ndodhur kjo historia sepse njof një syresh drejtues automjetësh turq për shkak një miku tim që kryente tregtim me Turqinë dhe vinin. Dikur një drejtues i automjetit turk ia bën kështu ca grekër. O të çume në kom, vetëm Erdogani nuk firmosi këtë letra, se gjithë shteti turk firmosi dhe i kërkon diës shoferit. Sigurisht. Po pse më ndon? Ata e kanë. Se duhet me qenë me brek në fund komve dhe përballë malazezve, e përballë amerikanëve ku ti çfarë tjetër. Ka qenë aviona mbi Afinë. E ka kështu. E ka notën e protestës aviona mbi Afinë. Po, aviona mbi Afinë, avionat. Na mbronin e qytetarëve, na mbronin më ç'ka. Një qytetar që është kemi frikë në Erdogan, profesor doktor, ë? Njëri me vlerën kontribute akademik, qytetar i thjesht, më thënë në sensin, pa probleme, zëvëns ministrë ekonomie, këtë njën, më të mira që mund kjeti njëri i ka ky zotëria këto, pa qka binës ti partjake. Po unë jam shumë i sigur, se vetëm se është me lirë metën, ojnë ta gjash ka rije flejt gjumë të që, nuk i boj not protest atje. Ose në e ka bërë, kërkojnë djesë të rigjen, dhe ta shpërndaj, që ministria jo në jashme, ju drejtua ministrisë jashme, a kryeministri Malazezi tha, ore, drejtrisi menes, me shqiptarën në kufi, se s'po ju kërkojmë në mroni, ku në lenë radhë gjata, ka 16 ditë, apo 16 vjetë atje. Për lekët që marri në ndorë, sa herë që në ndalojnë, vari, gjoba që vënë, pa fundë. Paktën, kjo pjesë e dhunës, që nuk më kërcet e thash dhe jere, se jam teje të atëruar, nëse e kanë shkarkuar atë policin apo jo, se a i nuk duhet shkarkuar apo pizulluar, a i duhet përbalet me 1001 gjona, po qeveria, ose ministria jashme që ka për detyrë, boni demansh, apo ministria jonë, që ministria jonë atje në Maltëzia, ambasada jonë, ambasada që quhet, se jam tymte që nga nervat, rini, e pesja bën atit këshiltarit të metës, sa mirja bën, me metën e, që nësuar ata në të po, pra, vetëm mos harroni, vitet do të rrjedhin, ditët, ujrat në nur, dhe nesër mund t'jeni ju ish ministër apo ish këshilltar. Kështu do t'hani druhet do shkëlyeni gjithë me këto lloj qasje, këto mendësi që keni duke mos mbrojtur çdo qytetar dhe çdo njeri atje. Megjithëse të neveritshëm, më e neveritshëm se ky gest i atij policit pa përgjegjshëm është qasja juaj këtu. Kthehemi pas pak. Ja, bravo vajza, ja. Pra, e ke qa, e ke qa o Sajmir Godra, e ke myt, a? Bravo, u desh në hyrja balet maestros, që të bëj baleti si duaj. E, më dojnë Sajmir Godra mu, është Sajmir Godra. A në regull më shesh? Regull më shatë gjegjen. Së është vështirë për ti hedh lartë balien, kush i pret? Po, kush i pret, brap. Atere, historia në fakt ka vidi që është ka ndodhur. Mi po tani si duket, pasi ka le momentin më saktë. Atë të kërcënimeve, të presionit. Ka pasur probleme shumë mëdha e zotëria. Për këtë arsye nuk është shfaqur. Zotëria është e Petros. Petro e kishtë, Petro. Kolçinaku. Kolçinaku. Petro iku në Greqi që në ato vite si qikë një syre shqiptarësh. Nga Korça, më origin, nga Bilishti, më zgatoj. Bilisht, Devol. Po, atje e hapi një kompani që punoni njerëz dhe kryoj të ardhura, të gjithat të deklaruara në bank. Gjatë krizës që pati Greqia, sa po që ka paran Shqipëri, në përmjet bankës dhe po investoj në blektori, të rris lop, me qumë. Në 2012. Po, bravo. Sepse në këtë vit 2012, po ta, për gjitha ta që kanë qenë të ashërnua në pjesën e ekonomis, ka pas një bum të madhe lëkurat e lopve. Kërkoni shumë italianët e gjithë, për çantat e tyre, Louis Vuitton e këto, përse tha, jo, lëkurat e shqiptarve kanë qenë, më thënë, e shqiptarve, përdo, e baktive shqiptare janë shumë të mira për shkak të klimës. Shqiptari lëkura. Janë shumë të mira për shkak të klimës e trajtive nese. Edhe zotëria me ndoj këtë qasja. Sodi 220 milion lek në bankën trektare greke. Nga banka në përgjore. Trektare greke atje në bankën trektare në Bilisht këto. Flasim për të njëjtën bank. Pra kalimi nga dega greqisë në degën këtu. Pa. Dhe ashtu bëri. Më pas filloj pas e të blinde, bëri stalën në fillim. Filloj të blinde lopet dhe të rishtet parat. Ku 10, ku 15, ku i duhet. Arriti një moment që s'po i dini logarit. Ore, dhe për ku janë preparate mija dhe foli në 3-4 vënde, ore, si kur s'më dali në sapet. Se logariste që kishtë të tërhequ dhe sa me ndonti që i kishin ngelur. Jo sa me, e, bravo. Nërko që e thret, në të biseta ishe bërë lartë e poshë, Petro e thret drejtori, dhe ore, di, që ato biseta që më bërë të lartë e poshë mua, parate tua, që dhe do, kërko këti parate tua, atu i ke parate tua. Po që kishtë ndodhër? Ju aha mëndja juve minderuaj që pëndishin këto momente dhe ty këtë janë, që një njëri që ka 220 milion lek në bank,
kanë nevojë të marrin një overdraft? Jo. Ë? Jo thua ti. Overdraft merr ai që s'ka. Overdraftin nuk kupton dikush që e do çaparat shpejt dhe pak se s'ka. Po të kesh 220 milionë lekë në bankë. Duke pasur lekë në bankë, merr overdraft dhe pagun interes për overdraftin. Pa bravo. Tu qenë se i ka lekë të veta. Kështu ja bën Petros. I sajuan një overdraft 92 milion lekësh, dhe kur historia plasi, i than, qigo, Petro, do paguash overdraftin... Ta shti, i than, të dhamne 92 milion lekë nga të tuat, po. Na i ktheti këto 92 milion lekë, po. Edhe merë ato që ngëjlen kur more 92 milion lekë nga tuat. Bravo. Shumë e thjesht, o plak, pse... Një të merë i madh bankar. Mirë për kjo histori, përveç se parave të mdhaja të humbra 92 milion lekë, Petros ju shëqëruami një divorc familjar me dy fëmijë në mes. Ju shkatru familja? Për lotët i shkreti. Shkatru familja. Sot në basë ka i qkosh. Ah, ka një detaj të vogërës e Desha Arova, në fakt jo, e Bëra Kastile, që në overdraftin që në pas këshmar Petros si pas atyre të bankës, që dhe i dëgjoni, ishte pjestare dhe gruaja e Petros. Ishtë bëshordja e Petros. Në overdraft. Në overdraft. Fa. E cila si pas sistemi Teams nuk erdi kur në Shqipëri, për të firmosur, po, për letrat janë firmosme. Po, firma është atë? Është firma atë. Firma është. E, pra, po jepër se këte janë detaje, janë... Në të qeshë, ule pak. Pra, në overdraftin që duhet merë të pjesë, sepse një pjesë e parave, Petro i ka lëdhën logarinë e gruas nga Greqia. Po se kishin logarinë për bashkë, po, në me gjithë firma. Duhet firmose në overdraft. Se ka firmen. Po kjo nuk e ka penguar që të bën procedurat bankare. Kjo nuk e pengoj drejtorin e bankës e qa ka një tjetër aty që ti japi një overdraft në të 2 milion lek. Të morë shatë gejtje, në? Kapti, bloko autoblindat në rrugën e Rinasi. Grabiti autoblindat në Rinas, ka i qimi dolar mrena. Të kam thënë. Po. Ndiqeni pak Petro në hapin e parë. Përshëndetje miq të Stopit, godina që ju shikoni mbrapa meje, vite më përpara ka qenë Banka Kombëtare Greke. Pikërisht, emisioni Stop këtë rast do të investigoj ku një qytetar nga Mirasi i Devollit prej 30 vitesh ka qenë emigrant në Greqi dhe rreth viteve 2012-2013 ai vendosi që rreth 220 milion lekë të vjetra ti transferojë nëpërmjet Bankës Kombëtare Greke në Athinë, në Bankën Kombëtare Greke në Bilisht, për të investuar në blegtori. Unë jetoj jashtë shtetit, jashtë Shqipërisë në Athinë, prej 30 vitesh. Jam firmë në ndërtimi, kam patur njerëz më punu, punët më kanë shkojtur mirë të 30 vite, nuk kam patur probleme, as me shtetin grek, as me shtetin shqiptar. Kur filloi kriza 2010 në shtetin grek, me kursimet e mia çfarë kisha mbledhur, vendosa që të vitë investoj në Shqipëri, kryesisht në blegtori. I marë kursimet e mia, vi pyes më përpara bankën etniki greke në Bilisht, më ullzoi drejtori i bankës Gazmend Beshi si të veproj. Parat e mia i dërgoj në përmjet bankës nga shteti grek, se unë atje i kam të deklaruar aparat. Lekët greke që solla unë në Shqipëri ishën në 220 milion lekë shqiptare. I thujem me kursin e bankës që isha atërë. I dorzova në bankë me mirë kuptim në nga shumë dokumentat i firmosa. Më pyeti qarë do investosh, qarë pun do bësh, i thashë që do bëj një stallë lopësh, që kisha dhe lekët të tjera. Filova e bleva bakti në këto gjera, filova e bera dhe stallën, gjitha. Mire bukur vazhdoj unë punimet e mija, shëkoj në treqe e sipër, nuk më delin leket. Diçka kuptova, diçka lueshe në këtë mes. Flas njerë me një vend, do t'i kujtoj disa njerëzve, që i thash, këtë drejtori më duke se diçka më beri këtu në këto leket, se së më talen leket. Gazmend Beshi. Nga lafet që i vajten që unë u ankova në disa njerës, më thëriti njerë dhe filovit më bërtasën atje, që unë thres prokurinë dhe gjera këshu, filoj së kurt më trem, i thash thëriti. Oke. 220 milion lekë me overdraft. Ta që unë i kërkin 10 personave që e persona publik, njerës në ruar, ndërtuës, shumë Zamir Mane, Qet Kastratit, më thuj një njëri nga këto tjetër, Ben Ametaj, që dhe Beni është me lekë. Êshtë dërtu se Beni? Jo, jo, po me lekë është ka qenë ministre, ose një nga këta tjerët. Pra, këta persona, dytë parët ndërruar, që kanë lekë për shkak bizneseve të tyre e tjerë, kënë nevojt marrin overdraft. Ata mund marrin një kredi, 200 milion që për të bërë një vej, për të bërë i punë. Pa jo një overdraft. Pa falë,
sa e merë overdraft një njëri që ka 2 miliard euro në bank? Po, po. O duhet 100.000 euro? Po. A i ka 2 milion euro në bank? Po. O duhet 100.000 euro overdraft? Overdraft. Pa tjetër për ta japim ne. I thot ai që firmon se punëtori bankës. Falë thot, që e zere se për shumë jam unaj. E 2 milion euro në bank. Po, i ke 2 miliard euro. Falë, sot i mirë, ke 2 milion euro. Ishe në kompjuter, ore, ke 2 miliard euro. A, 2 miliard të tje? Miliard mërë. Ja, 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 ja. Me 2 miliard që nuk jo mund. Dhe ke 2 milion euro mund të po, thoja të këto që përmëndem. Po, pra, oke. Po, pse i dojnë 100.000 euro? Overdraft i ke? E kam fiksim të marë overdraft ke banka. E kam fiksim. Më do, qefi, ashtu. Vazhdojnë i vazhdimin, digjeni pak. Por, papritmas, sipas pretendimeve të këtij zotërie, ai është mashtruar nga drejtori i kësaj banke në atë kohë, duke i falsifikuar dokumenta dhe duke i prodhuar një kredi apo overdraft në shumën 92 milion lekë të vjetra. Pra ju kuptuat që që diçka nuk shkon mirë në llogarinë bankare, në bankën në BG, në Devol. Dhe çfarë ndodhi më pas? U detyruar që të tërhiqni këtë shumë? Të shpëtonit ato lekë që kishin ngelur, sa kishin ngelur në atë kohë? 150 milion në atë kohë, kur unë bajta bera 300 të fundit të lekëve. Sa morët në fund të 150 milion? Milion mora 58 milion. E zbrit në 92 fare kolajisht. Unë mora 58 milion. Po kredin kush e more? Kredin e mori drejtori. Lekët e mija ishin në dy firma. Unë edhe ishë bashkëshortja ime. Gjatë gjithë veprimet, qarë ka bërë kjo zoti drejtor? Gruaja e vërteton edhe sistemi Teams, që gruaja nuk ka qenë kurrë në Shqipëri. Pra, sepse dokumentacioni i kredis... Po, është me dy firma. Është me dy firma. Po, ndërkohë që... Po, ka dhënë shumë ai përfirmosur. Po, gruaja ku si firmosi? Dhe ty, Petro, të shkatërua jeta që në këtë moment, undave me bashorten, sepse ajo dyshonte që këto lek vërtet ti nuk i kishe investuar, po i kishe quar diku tjetër. Dhe... Unë jam darë me ish gruan time. Qa ditë? Keni fëmijë, Petro? Kam dy. Petro, po pse nuk e denoncove në polici këtë vjedhje që t'u bë? Nuk e denoncova, që kisha probleme time, familjare. Për sigurin e jetës? Për sigurin e jetës. Dhe ti ike për sëri në Greqi? A, unë është duka. Shkova në Greqi? Dhe jeton? Po, prap pati ku isha. Prap pati jeton? Unë është duke prap punë tim atje. Për lotët i shkreti, sepse i është shkatarruar familja, ka dy fëmijë, më thënë, fakti që ky zotëri nuk ka marrë overdraft është një anë tjetër shumë njerëzore. Sepse gruaja e tij, pra ky ka qenë se bebi i sherrit që janë ndarë, thotë, ku i qove ti këto lekë? Po. Ku i qove lekët? Edhe me drejtë ka pasur konflikt, sepse janë zhdukur një shumë e madhe lekët. Pa marrë, bre, thotë, si ka më shumë. Ky ishte një nga arsyet. Kam pyetur për zotrin atje ku banonte në fillim ose kur u kthye që a luan te Bigjoza, më tha njëri që e njëja e kam timin në ato anë. Po çtua bre Petro. Ore sa i mirë. Petro ishte tha drejt e drejt tha çfarë po tha. Shkuan Bigjoz nuk kursen 220 milion lekë në bank. Edhe kjo është një përgjigje. Është një përgjigje. Është minus 220 milion lekë në bank. Jo plus. Atëre. Takuam një punonjës poste, i cili qartë e pasër me një paqartësi më të qartë e pasër. Në paqartësinë e ti, thotë po e bëtë që ti atyre si kur morë overdraft, tha. Pra punëtori që ka bërë 1001 aplikime procese, e mban mën. Drejtori më mbrapa që sprek të gjemë e dorë, si kur s'më kujtohet bre mua, si që e kënese. A i që e ka bërta, do mbaj përgjësi, si që thash. Nërko ishë punu njësi bankës, kur e pysin, për gruaj, pëse nuk firmosin overdraft? Rëshket. Po që të thalarbre, e ndi njëri pak. Emisioni Stop do të investigoj dhe do të publikoj për erë të parë fakte dhe prova se si pretendohet për manipulimin e dokumentave dhe për vetësimin e shumave të konsiderueshme brënda Bankës Kombëtare Greke në Bilisht. Në bërë e më të lektime si u gatërë në bërë?
150 milion kur të pjeta për së fundi që orda me ishtë grirë. Po që a dujtë ndalë në grirë. Sa i dhash leket edhe? E, i kalove, 150 milion, ti i kisha bërë lëvizit. Po si isha bërë lëvizit. Ti se të gjohë si të paju, shkëpit ati 92 milion kredit. Mora kredit, unë bërë. Mora ti overdraft? Po përse mora? Overdraft me kesh kolaterale. Nuk kisha 20 milion, s'marinim në bank, mora kredit. Ti, dëgjom, ti kishe leka, 210 milion. 210? E po e e, kam ka për të ti, po. Po i ke ka për shumë mirë, i se harojmë në gjenu në harta, bishon. Ose i këpyet edhe gjukundim në një bankier. Mora me kesh kolateral. Po keshën si e mora ata në, si e mora? Kesh kolateral për arsye që ti të mos prish një interesa të depozitës. Po që këllë të shë interesat më? 210 milion të rrëhet, edhe më futu më 92 milion e i kredit. Qa të mëri kredit? A ju të dha overdraftin që të mështë të prishtë e interesat dhe të bëri e sapë, se ta do unje pe interesave të depozitët, edhe sa do paguanje nga overdraftit. Po firma të shgruash si, jo dhe firma. Ajo e vërtetojnë me sistem tim, vërtetojnë që është greqit. Si tip kredie, garanci, fute depozitën të ndë. Depozitën të ndë, fute garanci. A të të la garanci. Ti si more 90 milion, 90 e sa, sa ishë? Unë të rejtë që e kam bërë nga 1 milion, nga 1 milion e në qimë, si që me thaj që do të mdimoj, jo të me futë ma 90 milion kredie. Overdraft, ishte? Në atë jo, ti që atë 90 milion shumë ti edhe ti i kiti. Kretori bankës. Ta ashtu a vyqa. Po si? Dhe shkveni të overdraftin, edhe pjesa tjetër të në marë. Po qare të gazi që unë marë me drogë edhe i sota për lekët ti? Unë kisha ashtu e time, që unë largova nga këte, se mua nuk më shputon të gazi, këmë marë më 92 milion. Atere, më në fund për balë Petros, Gazment Beshit, ishtë drejtori. Gazment, ky Petro e pyet që... Ore, kështu me fantazinë të ndë, qa mendon që ka ndodhur? Atere, historia... Si e sheti që ka ndodhur? Historia është kjo. Sepse... Ka qenë 220 milion lirë në bankë. Jo, ta them, unë qarë dhe pasër gjithë procedurën, unë... Më thëmë vetëm para Zotit të modhë, thotë Zotit e ke gabim se mirë të më për të rikëm. Në asë një njëri tjetër, eksperti më i madhë qoftë, nuk e di, më thëmë, mënyrë fikse të që ka ndodhë, po procedura është kjo. Problemi më i madhë i gjithve ne është, kër firmarim një kredi, si që unë ti në bankë, firmosim, se përtojmë të ledzojmë. Drejtori bankës, u sta në këtë punë, magjistar, o i ka dhënë ca letra për firmosur, Petro i ka firmosur, po ka arruar që duhet firmosur dhe gruaja, dhe aty ka ngellur që dalin lakrat. Pra, Petro kër ka firmosur, mes të tjereve, në procedura, drejtori i ka futur dhe një overdraft aty brënda. Sepse... Sikur e ka marrë. Se nuk është hera parë që mund të këndodhur kjo histori. Po pa diskutim që ka shumë... Ka një eksperiencë tashmë të kaheshme me këto punë. Pra Petro ka firmosur, me gjithë se kishtë 220 milion bankë, kërkoj lekët e veta, nuk i gjeti dot, nuk i mori, dhe kur ka të rejgjur vlerë 92 milion lekë që ju bënd të overdraftit, aty i dolen lagat e thotë drejtori edhe këto punojnës e thotë, Petro, duhet të shlyesh overdraftin. Unë overdraft. Po janë të mijat. Janë overdraft. Pra, të kanë ngelur këtu dhe 150 milion lek. Këtë regjur 70, 90, sa këtë regjur. Kanë ngelur dhe 150. Do lash 92 ton dhe do marrë shtjera dhe hikë. Pra, kjo ka ndodhur. Ta thamë ne 92 milion lek të tuat që janë të bankës? Po. Ta shi ti këto si këse ndodhë. Po. Ne do marrim 92 milion lek nga të tuat. Që kënë logari këtu? Që të shlymë të bankës edhe të ngelen 50 milion lek. Bravo, janë baroj kjo punë. E jeni pak ishtë drejtorin, Gazment Beshin. Qërështë? Këtë ato lekë të fundit? Në banjë, ato 92 milion kredit. Në qofë që kësë jemë në logarit të në 220. Po, po. Dhe nga këtu 220, ti nuk këtë requr me dokumente, lekë, për fundet të tua, shumë si kamë, s'këtë requr. Dhe nuk të figurojnë aqë sa këtë depozituar, Pra, dyshoja tek drejtori i bankës, që si quhet na e rithek... Gazment Beshi. 220, edhe 92, po 220, dhe 92, ti e ke marrë me keq kolateral, atë të sotë. Dhe nëse nga veprimet e tua, së dalin ende lek, atërem po kjeru drejtë... Pastaj mua si klient me lejohet, të pen firmën, me më të gruas, se sistemi tims, tregon që ishë gruaja nuk
ka qenë pushi i prikur janë numërat të tjera. Po si dhjen, kjo në që në anë a jote e grua si po se dhjen? Po një letra e pashë unë që konfirmosë në atë. Po pëse të firmosë? Po që përna dha ty dhe të firmosë. Letra e në shotë, ti me Ariolin. Më parë. I mbajt me në tunë. A i kam gjerë me dhjesë, si jam arme dronë me njerë. Këto 92 i ke, marë i ke quar letët në punë të tua. Po kështë një letë këto 92? Po se ti ka... Po kështë një letë këto 92? Po ti po më tua se unë zbajnë atë. Vja ta ta shpikoj të mamë që ta sirë në morinë. Unë kam sirë 20 milion. Përse nuk duesh e këto 92 të tjera, unë prisha letë të mirë. Po si, më thash më duke se më Luizë lekit. Më thonë, u frezë prokurim që të thash tire, në zënjë në më, në Brabant Zhiri. Duhet të desh e të pse? Shkon si kujtojnë gjitha një? Njës më kujtojnë në më, asë një. Ajde, ajde. Të thash që është numër magjie. Po pa tjetër më, ka magjik të kënda. Përstiqetor. Pra, sot, a mundet kryesisht? Fillojnë ca hajti. Ore, se me qera lafi. Kjo prokuroria e Korçës, a filloi një hetim, a se do vit nga kërkoj materialet filmike për këtë kryetarin e bashkisë të Devollit? Jo, s'ka lajm, nuk ka lajm. Jo, pëse pagua njerës pa qenë prezent, abuzon me fondet publike, a? E ka pranuar publikisht, apo e njini këte kryetarin e bashkisë të Bilishtit edhe e keni shok, e pranaj se toni, drecia, prokuroria, leshi, preshi, është e turpshme. Qarë mesajit do t'i jepni ju, shok të prokurisa, zotri, qeni atje, për balë një vepre të t'il. Se me të drejt dikush nëjë dhe që do vjedhi një makinë, dhët, përse për m'kapni mu, dhët, që s'kapë dhe atë kretarën e bashkisë, dhe i vjedhje boni, bashkunime këta tjerët. Që po boni shumë? Ashtë këto që vjedhje kasofona, nuk mund t'i lëm të gëllojnë rrugëve. E, bravo, kjo është e vërtet, po. T'i lëm. Paralelisht dhe me këtë rast, është momenti që të hapet, sigurisht zotria do bëjë denoncimin e radhës, dhe mjafton kaq fakte, thjesht dhe qartazi, për të kuptuar që ku kanë vajtur ato para. Për të hapur ato shkresa se banka i ka në arkiv, që ku është shfirmosur dhe ku është shfirmosur. Dakord? Shumë e rëndësishme. Sepse, ka një detaj, në bas të vjetërsis së bojës e silografit, pra në qofës e zotria, Petro, ka firmosur shkresat vetëm për kredim, është data 1. Dhe nga sot vjetërsia e bojës silolapsit është, po themi, 10 vjetë. Pa. Ndërsa, overdrafti duhet ishe firmosur më mbrapa, 3, 4, 5 muaj. Pra i bje që tjetë qikë më ere boja, në gjëfëse boja e gjithimën dhe është njësoj, do të që ja kanë ras Petrës edhe letrat e overdraftit. Ja ka që thjeshtësh, mi afton të shikoni një eksplorer, të googloni dhe të kuptoni se qëfar analizët tjetër mund bëhet. Këtu në këtë vënd. Ajde, këthejemi pas pak. Bravo, vajza, bravo, bravo, bravo. Unë unik e vëndi juaj. Bravo, vajza, bravo. Atje se jeni bukur aty ku jeni. A një. Atere, një histori shqiptare. Shumë e lezeqme, si Barcalec. Jo më është histori në Astradine. Erik Alkolari. Në fakt, unë jam kundra e kam shprejër publikisht, nuk është se pa e thashë unë kështë këtë gjubot nami, po është mendimi im qytetar, kjo blokimi patentës. Tjetëri ma gjash kalamoj në shpi, gru në vjerë në shpi, duhet përnoj ma të makinë. Jam shumë dakord. I që pikët penalizoje, vej milion lek gjopë, për letë që agullojë më zëtëri, për sa konu ka kryu një aksident të rëndë me pasoj vdekje, në kujtë unë, qëfar tjetër? Për gjitha efektet, ose pasoj që bën rrugë, i që pikë, vej gjopë, mush në harkën e policisë, kape i patentën 2 vjetë, qate i puri ujë këtu, para klanën, a morë mërse mirë, jo me tre kalamoj në shpi, grunë e konë pa qefë, vetëm unë punoj, dhe ka në i patentën, vetëm një personi, që s'ku t'ishtë dhe në kur, kujtë, pasaj, gabimi mëmë, po dhe e të shishë për to se oke, është ke stopi, sa dali nga stopi dhe e krypi dhe Klaudion. Atere, isëria është kjo, një tjetër qasja, biznese që japin makina me qera, janë biznese, bën një kontrat, Gentian Zenelaj, SHPK, Sajmir Kodra, merë me qera një makinë për 4 klient. Urdhëro patentën, që mund të jetë shqiptar, turist, lejnë e tërtimit të automjetit, që nuk mund njitët në kontrat me krap, me kapje, po me fotokopje, të cilën qytetari e kishte atë që ndaluje policia. Pra mori një makinë me qera një Audi Q5. Ndaluje policia dhe aji që kishte marë makinë me qera nuk ishte patentën, Fizike, në gjep. Jo se ishte pa patent. Jo se e kishte në kontrat printume, po se kishte me vete për momentit. Oke, qërë bënë policia qërgullimit, të në tjeron, një ti morë me makinën që kishte e buriu që bote biznes, që pesën, një tja blokume, po jo që i blokuj lejnë e qërgullimit. Dë muaj,
rreth një 2000 euro dëm minimalisht, pas po hym kësaj pjese. Po 50 euro dita më. Po nuk po hym kësaj pjese fare, nuk po hym. 2 muaj makina e bllokuar. Për çfarë arsye? Ora zotëri, atit që bllokove që s'ka patentën, bllokoja patentën, masa administrative, po makina është pjesë biznesi, është në rregull me letrat, ka një kontratë atje se kaq. Përgjësia është personale, nuk është e mjetit. Se dhe në rase përshim kur kapet mjeti, ku gjun me drogë, 8-10 makina prokurori, se u gjetë me drogë. Më vore pra analiza dhe jepja të punoj kushurin e budion. Pasja i të blokon lejën e qarkullimit, ti të dalesh me makinë rrugë, të të kapi dhe paletra, po, të akuzojnë dhe që ke vjetë makinën, dhe të akuzojnë dhe shpinë. Po. Ma trast. Ore, e kuptoni se jemi një veni vogël. E kuptoni me këtë mentalitetin juaj, çfarë duhet ishte në Francë sot, në Itali, në Gjermani që ka miliona makina. Nuk do të dilte gjysma e Europës për makina të bllokuara e sekuestruara me këtë logjikën tuaj. Ik patentën njonit, prij patentën tjetrit, bojë sinë tjetrin, lënë minor lekët. Ktu ju djeg gjithëve, shqiptar, gjerman, francez, italian, sa do jega. Ke lekët. Gjop. 2000 euro, gjop. 2 milion lek, 500.000 lekë, shive di si bon gjithë zonjusha. Kape bloko makina, po mushni me hekra makina atje. Ju blokoni makina, u bo milioner roja parkimit makinave. Shit pasyre, shit dinamo, shit bateri, goma rezerv, qa ka? U knojgjaj. Dhe jeni pak hapin e parë. Jemi në Tiranë dhe kjo makina është shumë e bukur, por nuk do ta blejmë. Ka i problem tjetër. Prej më shumë se 2 muaj është kjo makinë që ndron këtu në parkim, sepse leja e qarkullimit është e bllokuar. Na shpjegot çfarë ka ndodhur. Tash ne me datën 29 dhjetor 2022-shit i kemi dhënë Mirjan Gjeloshaj, një klienti jon, i kemi dhënë këtë audin që 5 me qera. Një afat dhe për 10 ditë. Ky personin gjatë vozitjes me makinë, për një moment nuk e ka pas patentën me vete fizikisht. Sistem rezulton që është me patentë, edhe policia i ka tërhequr lejen e qarkullimit. Ka kalu disa ditë, personi nuk ka tregu, ka arke zyrë, ka thonë shuk shuk këtë problem ka. Thash, hajde shkojmë bashkë në policia, kemi shku këtë policia, kemi thonë, cila është arsyeja që e mban lejen e qarkullimit, ka thonë, ky personi, pas sjell patentën fizikisht, nuk e me lejen e qarkullimit. Ndërko, leja qarkullimit e kësaj makine, në emër të kujt është? Është në emër të kompanisë tonë. Në emër të kompanisë. Ndërko, personi ka patentën në emrin e tij. Pa tjetër, kjo makinë kjo ka një kontratë qera, nuk është se është makinë e personit vetjake, që mund të bëjë policia që farë dojë me atës, më i pata thonë edhe policisë. Në momentin që personin se ka patë patente me vete, ty me e personin shëqirojnë komisariat. Dhe ku t'i vi patenta fizikisht, shko hapë gjyqë, pëtonë mu. Ta një si t'hapë gjyqë, t'ashtë në për i leqë e gullimi, ku leqë e gullimi t'është këtu. Deturimit ja kam paku gjitha makinë se ka pasë edhe gjoba, e është me zero deturim. Tani nuk ka arsye mbo, se policia është aqe aftë sa ta vërtetoj që kjo personin e ka patentën. Se e shem sistem që kjo person e ka patentën. Jo, të tani, unë e kam në proces verbal, të që pa arë patenta këtu, unë ty nuk ta jap lejen e qarkullimit. Tani mua më pëlqeu shumë makina. Sikur ta merja për një javë, ta mbaja me qira. Po, unë nuk e jap dot, se momentin që ti unë mund ta jap, mund ta bëj kontratën e makinës. Momentin që një patrull ndalon, verifikon dokumentacionit, momentin që gjeja pa që kërkon të me pak lejen e qarkullimit. Momentin që nuk e ke lejen e qarkullimit, direkta do të mjetësh kompi bllokimi. Deri tani mund të jetë dëmi diku rreth 3-4000 euro, se kjo e ka çmimin 50 euro dita. Djali vajti ke tuke qarkullime që ka. Si po blokosh pronën e agjencisë, më është. Po. I përket tjetër kujmër. Më me këto mend... Ure, pse nuk i morët kartën identitetit ati njëri ju? Po. Zotrina, e pa kartën identitetit lutëm? Pare këtu, po. Kur si e lësh patentën, do morësh kartën identitetit? Jo, se ne shofim që e kjenë kontrat fotokopjume. Është brënda afatëve nuk ka skadume. Kur të si e dhësh patentën me që e doni fizikisht, dhe me drejt në shakshu është, do t'japim kartën identitetit. A? Dhe ke afat 2 ditë, pasaj del alert në gjithë pikat kufitare, apo ku di unë çfarë tjetër? Po këtë makinën, çoja burrit ujt, kapi një tjetër, paguaj një taks, bëjmë një shkollë, bëjmë një kopësh, ku di unë çfarë tjetër? Atë ketë një lek në dorë për t'ju dhënë juve. Duhet lëvizin gjonat. Se mësa në lekë kërkoni, po mësa lanë me punu, si dy e hapim lekët. Djali vajti atje ke institucioni, ke administrata. Për të disatën herë. E, 2 muaj rresh për disatën herë. E, s'kemi që të bëjmë ne këtu, duhet qëkosh anë e poshtë. Për ditë, 2 muaj rresh për ditë ka marrë. Se nuk një mëjmë dotë, duhet qëkosh një thush aty në atje. Ato, po, isha latë. Dike.
2 muajsh vazhdon të mbahet në komisariatin policisë rrugore leja e qarkullimit e automjetit tip Audi, që në fakt i është dhënë me qira një shtetasi shqiptar që sot ka humbur çdo komunikim me agjencinë ku e ka marrë këtë mjet me qira. Nga ana tjetër, vetë qytetari që është drejtuar në misionin stop dhe që makinën e ka të bllokuar në parkim prej më shumë se 2 muajsh për shkak të lejes së qarkullimit, merr një tjetër justifikim pranë komisariatit të policisë rrugore. I ka dhënë mjeti me qira. Personi është konstatuar, i është bllokuar leja e qarkullimit, s'ka pas lejen e drejtimit me vete. Zotria sjelli patentën dhe merr dorë. Zotria pastaj gjetur dhe kartën e identitetit të zotrisë, edhe po pa makina është me makinë qiraje, ai kur është kry bie si polici bietar, si ka dalë atje rent car, makinë me qiraje, thot prite vllazi, kush e ku ke mogët makinë ti? E minimalisht nuk ishte ku kontratën e makinës. Duhet ta bësh ankesën me shkrim drejtorit. Po nuk e marrin për bazë fare. Me çoje me posti e marrin për bazë detyruar të thënë përgjigje. Nuk ma japin leri qarkullimit suja. Nuk ma japin të ke komisariat të bëjtësruar, nuk ma japin leri qarkullimit. Pra ndaj po them, anko u ti që të gjithë zgjidhja. Domenika Barajtari u shfaq në qelë të pasër. Ose qenë të kartoteka. Ku janë? Te kartoteka, thot. Që është kjo kartoteka? Është kjo vëndi ku ti merë gjërat që ti kanë sekuestruar. Karteloteka. Kartat që ti kanë sekuestruar. Karteloteka. Kartotek, thot. Kartoteka, po. Ka goma kartoteka, kja është iva, themi. Oke, doli, thamë, bëjë Dominika Barajtari. Ndryshe, folë me Dominikën. Thamë, po, të galit në si të letrat e biznesit, të gjitha, ankesën dhe... Po i kamër, është kontrata në kroskot makinës. Është në kroskot makinës. Ado, i tha Dominika, po, sigur s'keni folë shumë me djalin, a, mbje keq? Nuk e diun. Djalin nuk është paracitur. Sot e mora dosjen, sot e mora dosjen ndërzim, që këtë bëjmë këtë procedura dhe pa merak fare, pa merak. Ma tje, djalin mos nga pengoj në punën që bëjmë, djalin për dit aty, me qadër, me sleeping bag. Edhe është ndodhi, a bje madhe, që di pra, dy muj, pas ka bredh këtë këtë qënë, se pas ka kuptu. Isha arë qënë fillim të ne, këshim zhjithë për jorë. Kënë majtë dy muj blokuar, plak. Dijeni pak. Përsa ku egziston një kontrat qiraje mes kësaj agjensia dhe një shtetase. Përsa ku që drejtuesi automjetit ka qenë vetë në faj pasi ka qenë duke lëvizur, në mënyrë të pa kujdesshme, pa patent me veta. Përse duhet të blokojë leja qarkullimit e automjetit? Kjo është arsye pse stop pati një komunikim me punonjësen e komisariatit të policisë rrugore këtu në Tiranë. Sot i kemi kërkuar që të bënë firma, të na bëjë lidhjen e dokumentave dhe kemi procedurën gati. Po nuk më rezulton që kjo ka qenë kërkesa juaj që në fillim. Më kupton? Po. Nuk ka qenë kjo. Nuk e di tani, ai ka folur me shumë persona dhe unë nuk e di, unë sot e kam marrë në dorë si praktik, se janë raste për të diskutuar me prorët. Janë ca klauzola, janë ca hapësira ligjore që ne dimë se si veprohen në këto raste. Duhet thënë që në finale, Komisariati Policisë Rrugore e pranon gabimin e bërë, megjithëse nuk thotë po kam gabuar, e rëndësishme është që kthen lejen e qarkullimit. Është duar plot. E mora, sepse normalisht nuk ishte se si të ndosë të ndrysha. Më në fond e mora mas 2 mujsh për pjekesh, fali ush emisioni stop, arritëm të marrëm edhe në lejen e qarkullimit. Tani i bje që të themi takzoni, se bje sigur e keni blerë dhe një herë të makinë. Ashtu i bje, kuptoz, e kemi vujtë shumë, 2 muaj, ma shbo këtu për ditë, vija për ditë, për ditë, asë filloj zhjitë, asë filloj gjojë. Po, shëqyrë zotë dhe më në fundë, sot, faljush, e morëm në qakullimin. Na bëjt shumë qefi dhe sa më shumë pun të anje, edhe kujdes me klientët. Po, shumë falem derit. Shumë falim derit që s'na kërkuat shkres me shkrim. Jo, me shkrim, po. Se më shpëtoj një detaj, ke fasi para këtit. Hap gjyqin, thënë për këtë po. Pa tjetër që po, mërë. Pa tjetër që po. Gjyqin, që bindë është ti gjukatën që makina është e jotja. Pa, edhe që ti ke po dokumentat të regullë. Oke, e, më së dakatëm se u zjatëm. Sa të doja, kisha një, jo shkop ma gjikë më po një. Ti që nushi, ne ke frikë. Po, sa të doja dhe një matë, se matës ti i thua ikë. Oke. Do doja shumë të kisha një moment unë dhe ti, në thonin, nani këtë letrën e bardhë, sa një tapet persian, dhe shkruani 3-4 gjëra që duan qytetarët. Qa do thoi e pikën e parë? Jo që duan qytetarët. Qytetarë më burzonin atyre. Ato që duan, ku të shkruaj ato? Ti qytetarje, thoi pikën e parë, që do të ndryqosh në të vend? Rrugë. Që do? Të re, të lagja. Oke, rrugët, pra, oke. Ujës të 4 orë. Po.
Ta që nuk thash bosh fushat për bëndon. Shkruj halën që ke. Jo, më vla qa bëndoja këto kanë 30 vjetë që janë këto. Oke, okay, ha. Gjo, gjitho kërkes, i ka dytë parat, janë koka e kërkesave këto. Oke. Okay. Dhe një tëmës më të madhë. Ma me... Një pompë 400 që në vëndë tëmë. Oke. Unë... Që të aplasi tëmë. Ma shkas nga rasi konkret. Të hiqet blokimi patentave. Aman, se morët mi qafu ka rejnë. Njerëzi që janë të pa mundë të këputur. Se këtu në bobave nuk ja blokoni. Ose dhe kur ja blokoni, gjeni mundësin para 2-3 ditësh u arrestuan dy nga ato që kishin dhonë 25 patenta, me gjithë se ishin blokume. Në këmbim të dhe ndonjë leku, kuptohat. Për 20 km mbi shpejtësinë, hiqet patenta 6 muaj. Çfarë kjo më kjo? Çfarë durim më ndodh kjo më? Ore vër gjob më valla. Vër Maqedonia e ka për çdo kilometër që kalon 10 euro gjob e paguaj. Vazhdoi jetën. 200 euro. Çe baba, mbaroj. Era par 200, era 2 2000, era 2 20000 burg. Po çu i patentën. Ajo patenta e hequr, pra, po marr një njeriu që është punëtor. Shofer më që i duhet punoj ditë për ditë. E le pa punë në shtëpi, pa pagu dritat. Po do filloj penaliteti edhe me dritat. Do e arrestoni për lidhje energjie të paligjshme. Po do detyrohet, do vjedhë se ka tre kalamoj në shtëpi. Bankën e shtetit vjedh, po mgeli fëmia apo buk. Pse se më heq patentën dimo? Kot. Le këto pasaj absurditetet pa qenë prezent. Ke një gjobë në Malakastër, thot. S'ma kujto. Mos s'ma kujto të lutem. Po ku më në Malakastër, se s'kom qirë, kom qim vjetë mërë. Kam kuj gjoba të nga zona fjerit lushnjës, që s'm ka nalu një rikë, mos s'ma kujto të lutem. E, pa lese, që ke pas një sërit dashuria në dhe, vëshkojë të jene. Me këmër, me këmër, me këmër. Po, oke. E, natën e mira për shëndetë, shimi vine së mbrëma. Jemi gati të bukurat e dheot. Jemi ne të dyja, mi për të lagje. Pa, sigurisht e di. Hajde, thriti. Flonza? Onza. Dhe nënconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.